Se që kemi një problem të vogël me dritat. Në shtëpi, kështu që ki kujdes kur të vish. Bëj dy hapa para, një majtas, pastaj qëndro aty. Merr frymë thellë dhe thuaj vetëm po. I want to. Për herë të parë, me Vodafone Mini Call, mesazhet tuaja do të dëgjohen. Shtypni yll dhe numrin Vodafone që dëshironi. Më pas shtypni OK dhe regjistroni mesazhin tuaj zanor. Menjëherë pasi të keni mbyllur telefonin, personi tjetër do të marrë një mesazh njoftues. Disa gjëra është më mirë të thuhen sesa të shkruhen. Është moment hyt. Është Vodafone.